Sot dita e madhe, dasma e blinduar Erbana Osmanit ndalon të ftuarit të bëjnë foto. Ditën e sotme, moderatori Erbana Osmani dhe Eduard Grishaj do të kurorëzojnë dashurinë e tyre në martesë. Çifti dëshiron të ruaj privatësinë në maksimum, prandaj kanë edhe një kërkesë të çuditshme për ftuarit. Kërkesa është theksuar në ftesën që kanë marrë, në cilën thuhet se duan të respektojnë ditën e tyre pa postime foto, video në rrjetet sociale. Ju lutem respektoni ditën tonë të bukur duke mos postuar foto dhe video në rrjetet sociale, shkruan në ftesë. Çifti ka pajtuar edhe një skuadër sigurie për të ruajtur gjithçka të jetë sa më private.